Falem pak për pjesën e rrugëve që janë. Po, jo, për problem... du më të pyet edhe kjo pjesa e qysh e përmende, ka persona tillë që i largojnë qenë të tyre, po të njëjtën ku ka persona së tyre të cilët i afrojnë pran vetës edhe i ushqenë kujdesen për ta, po ashtë një farë lëj, theme ashtu, një farë kulture jo në përgjithshme që gjaja e parë të cilin përbalet një fmi me një prind të caktum, kur takohet me një qenë, është qip. Qip, kjo do të më largu qip, përshkak se nuk ka qenje, nuk ka kafsh ma dashtër se qenje. Në mund qenje, veç përpravovem ju afru me dashuri, ka më dashtë me njerë. Si do mos qenë të rrugës cilë të kanë humbë dashurinë dhe më nganë shumë. Moment që ju afrosh me dashuri aty në është të qëdyqme, një natë për shambull, pas një mërami kulturore që batëm Frizaj, po afrojm të teatri, kënë shumë qenë. E kesh me nimi, ka jo, më su afro, thasë të hajnë, dhe shë më hajnë, dhe shë moment që jam afro dhe i kom afru me dashuri, kitjen më ledhë, sa të një mungon dashuria aty në qenve. Po, normal, kjo trajtim du të më konë pak maj malë, maj institucional që i përket qenve. A duhet prej shkollave në shta, prej shkolla, prej qerdheve, prej... Prej qerdheve duhet me umësu me i dofsht kofsht. Kofsht janë planetin tonë 200 milion vjetë para njerëzve, na nuk jena para tyne. Plus qenët janë domestiku dhe kanë doshë njerën dikun 10-15 mijë vjet për para. Dhe me thonë, janë nda prej ojgjve edhe janë bashku me njerëz në familjet e tyre. Shumë që dëshme edhe hullimtimet edhe, që alë gjaj për qenë se kam qef shumë, është që për shambull edhe ojqërit e ka një farë frekuencë në gjenom që i gjelezojnë këta pëse para 10.000 vjetë i kanë trahtu kinëse edhe janë bashku me humans, me njerëz. Shumë që dëshme kjo. Pra ndaj edhe qenë edhe i sulmojnë, ojqët i sulmojnë edhe qenë. Po na jemi bëti qysh këta ojqët e rrugëve që në vazhdimësi i sulmojnë. Unë e mojmen punojshë anë UN, mas luftës edhe ka pas qenë për pa marrë në vendim dikur kur dalqin edhe i vrajshin që në natit. Po, me të mërshme, me të mërshme e konë, edhe me pas po me një kamion vëqë që bëjqë një gjyshtë. Vetë këm pas dalë para shpisi, këm pas, jëm pas përla me ta se konë s'kene të mërshme, po, dalqin e gjyshin kështë, dikur gjë kërkuj. Për dhe më thonë që unë e di që është probleme, di që është edhe për fëmite, për gjithë është problemi madhë, do të më marrë institucionet me ta. Mirë po, si dështë tjetë, nuk do të më stigmatizu, se nuk ka qenje ma dashër sa qenje për familje.